Marije Shlaku u përshkatuan në moshën 24 vjeqare në vitin 1926 nga regjimi komunist. e lindur në shkodur dhe misionare luftës së Kosovës. Ishte një nga organizatorët kryesore të kryëngritja së famshme të drenicës të udhejshur nga Shaban Poluja dhe Mehmet Gradica. Dëshmitari Islam Spahiu ka qënë 15 vjeqë kur e përshkatuan dhe mban mund gjygin e saj në Prizren, e përshkruan dhimshëm atë qast. Ajo me gjithë se vajzere nuk duke më e tilë, u ka pe plago dhe para se të dilë aty në atë gjyqë, kishë përshkruar ferin hetuesi, si cili ja kishë djegur freskin e moshës që paracet për treti që shojmë tani. Për balë si zakonisht që dronë të trupi gjikues, ku spikaste figura a prokurorit, e qua një në lishë shukriu. Mësë shumë t'i kuja drejton të pyetjet jetë janë një pjesë e dialogu që mbaj mëndë, që farë kërkonit ju në atë kryen gritje. Marija, bashkimin e Kosovës me Shqiprin, për regjimin që farë ju, Maria, për një republikë demokratike si ajo në oljet. Prokurori i tha, po fanoli e ka lafdërua regjimin e sotëm në Shqipri me në verhojgjo në krye, i cili si gjithi e të shme ne. Maria ju përgjigj, si do që të jetë, Kosova duhet të jetë e pandar nga dheu. Ndërsa Aleonora Laci si lë faktet të tjera se si sigurimi i shtetit shqiptar dhe proj me u dëbën duke bashkëvepruar me të atin, Mark Simon Shlakun, që ta binte të bion të vinte në shkodër. Maria u zurob plagosur nga u dëbëja pas një lufte që bënë komunistët në 25-ën, kur u vran 30 burat të zgjedur të kombit. Ajo më pas u torturua mizorisht në qelita erta dhe u pushkatua më 15 korik të një mjenën ës Një nga akuzat që i ngriti regjimi komunist Maria Shlakut, është se kishtë ndimuar nacionalistët e Gjafer Devës. Vajza ere Maria Shlaku u pushkatua së bashku me Ad Bernard Lupin 60 vjeqë, Kol Paruba i 20 vjeqë, Gjergj Martini 29 vjeqë.